Mirë, do të kem një komunikim të drejt për drejt të parin në fakt për këtë vit me korespondentin e Euronews Kosovë, Gjoci. Kosovë, nuk e dia më dëgjon, të uroj suksese të mëtejshme në 2024 në mbarësi në familjen tënde. Takohemi për të bërë sigurisht... Urime dhe juve. Po, faleminderit. Kosovë, doja që të bëni një përmbledhje gjithasaj që ndodhi në 2023-in për Kosovën me ngjarje të vështira, shpeshherë të dhimbshme, por edhe me suksese. Po, është e vërtetë, Ilir, me gjithatë varet se si duam të shohim gjithë vitin 2023, me syrin e pushtetit, apo me syrin e opozitës, me syrin e gazetarit, apo ndoshta edhe me syrin e qytetarëve në përgjithësi. Kështu që nëse kemi parasysh gjithë vitin, normalisht ka qenë një vit i vështirë, sidomos me çështjen e dialogut dhe zhvillimet kryesisht në pjesën veriore të vendit, por po ashtu edhe me disa raste tragjike që bën buj, po them jo vetëm në Kosovë, po në gjithë truet shqiptare dhe me tej. Megjithatë, nëse kemi parasysh atë çfarë pretendon qeveria dhe pushteti, sipas tyre ky vit ka qenë një ndër vitet më të mira dhe më të suksesshme të Kosovës që nga pas lufta, por një gjë e tillë normalisht nuk qëndron. Nëse kemi parasysh ato çfarë thotë opozita, për opozitën ky ka qenë ndoshta viti më i keq dhe më i dështuar, do të thoja. Megjithatë nuk duhet harruar se gjatë këtij viti megjithatë ka ndodhur edhe suksese e punë të mira. Por se në përgjithësi prapo them ka qenë i dominuar nga zhvillimet në veri, trazirat, rasti Banjskës, problemet me pakicën serbe atje, zgjedhjet e parakoshme, mospranimi i kryetarëve, ngecit dialogu, largimi i serbëve nga institucionet. Po në anën tjetër, pak a shumë është vlerësuar jo mirë edhe sa i përket pjesa e fushave brendshme pra të shtetë Kosovës, si që është Ministria Punëve të Jashtme apo Ministria Arsimit, nëse kemi parasysh pak a shumë çështjet që ka ndodhë gjatë të vitin në këto dy dikastere, nuk është se jam parë shumë suksese, pak të në bazë e saj që farë thonë, jo vetëm opozita, por edhe njësit dhe për cilësit e zhvillimeve të përgjithshme në Kosovë. Ndërkohë që sa i përket pjesës e arsimit, ndoshta ai pasyra kryesore asaj se çfarë ka ndodhur ka qenë testi i PISA-s, i cili fatkeqësisht ka dalë më keq se sa në vitin 2018, edhe pse atëherë partia që është tash në pushtet akuzonte qeveritë atëhershme se po bëjnë asgjë, realisht nuk po bëjnë për arsimin, ndërkohë që rezultata e këtij testi këtë vit ishin shumë të dobta se sa në 2018. Por megjithatë ka pas edhe probleme në fusha tjera. Njësa suksese që mund të përmendë normalisht është ato që farë ka përmendë paka shumë edhe kryeministri, rilisht që duhet pranuar, që ka të bëjë paka shumë me rritjen e buxhetit sa i përket FSK-s, blerjen e dronëve, armatimit të ri, suksese që pati policia Kosovës, sidomos me rastin e Banjskës, ku më të vërtet të regoj profesionalizëm, por po ashtu nuk duhet haruar pasaj edhe pak naci që ka pas po këta njerës, sa i përket trajtimin që ka pas nga ana e qeverisë, ku pastaj patëm edhe protesta të njësive speciale cilë të realisht barten barën kryesore të sasaj që farë ndodhi në veri, përfshi edhe sulmin terrorist të 24 shtatorit. Një qështje tjetër që ka marrë vëmendje të madhe ka qenë sankcionet që Kosova ka pasur dhe ka ende nga Bashkimi Evropian për shkak të mungesë e konstruktivitetit të qeverisë e Kosovës sa i përket çështjes së dialogut. Dhe mbetet shihet nëse fillimi i 2024-s do të krijojë rrethana të reja. Ka pasur vazhdimisht kërkesa si nga presidentja, si nga kryeministri, por edhe të tjerë, që të ketë largim të këtyre sankcioneve, ndërkohë që ajo çfarë mund të themi është se viti 2024, që ditët e para ka filluar me lajme të mira, pra se çështja e liberalizimit, pastaj fillimi i zbatimit të marrëveshjes për targat që siç e pam tashmë po funksionon. Edhe disa çështje tjera, po them që në një farë forme lënë të nënkuptohet se 2024 ta mund sjell edhe hapa të tjerë tutje në këtë drejtim. Shpresojmë shumë liberalizimi i vizave, njohja e targave të Kosovës në territorin e Serbisë. Paraprakisht doja të pyesja Kosovë, si ka qenë reagimi i qytetarëve kundrejt këtyre dy lajmeve të mira, le të themi, për Kosovën?
Normalisht që ka qenë, ka është mirë prit shumë i lirë të dyja. Normalisht që liberalizimi është diçka që, do shta, deri diku mund të themi lirisht që nuk mund krahasohet as me çështjen e targave, sepse në fund të ditës, qytetarët e Kosovës nuk është se kanë pas vetëm në rrugë për të kalu drejt Serbisë nëse duan të shkojnë jashtë në vende tjera. Pra kam pas alternativat e tjera gjithmonë, por që normalisht që edhe kjo është pjesë, po thome, lajmeve të mira që përveç faktit që letëson shumë levizin, komunikimin e qytetarëve, sidomos kur bëhet fjalë për qytetarët e Luginës e Preshevës dhe qytetarët e Kosovës që kanë edhe lidhje familjare apo biznesore, ky vendim normalisht që është lajm shumë i mirë, por domosdoshmërisht që liberalizimi është mbi gjitha lajmet. Nëse flasim tash për këtë fillim viti, ka qenë një diçka i lirë që me vite tëra kosovarët e kam pritur, pavarësisht që i është thënë për vitet e tëra se kam plusuar gjitha kriteret, se gjithçka ishte teknike, fatkeqësisht jo rol, kjo çështje është përdorur edhe në aspekt politik. Po, Kosovë të lutem. Si ndeshkim apo si një shkop për Kosovën. Po, të lutem.